mbrëmje poetike nga Unioni i Studentëve të Luginës së Preshevës në Maqedoni. Kafeu Sërshi ishte ambienti ku mbajnë mbrëmje poetike me poetët e rinë në Preshevë. Interesimja po pjesëmarrja ishte madhe në këtë mbrëmje, e cila u pasurua me poezi dhe këngë të bukura shqipe që performuan Donika Nuhiu dhe Ardit Limani. Të pranishëm ishin profesor në nxënës e student që kishin ardhur në këtë mbrëmje poetike. Të nderuar miq, profesor, mysafir, përfaqësues të mediave lokale, zonja dhe zotrin. Mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të veçantë dedikuar poezisë shqipe dhe poetëve të rinj nga Lugina e Preshevës. Sonte jemi mbledhur për të dëgjuar poet të rinj të talentuar, të cilët do lexojnë vargje nga shkrimet e tyre. Sonte gjithashtu jemi mbledhur për të dëshmuar se pavarësisht problemeve të përditshme në Luginë, poezia ka vendin e saj të pazëvendësueshëm në jetën kulturore të vendit tonë. Gjithashtu, diçka që sonte po vrejmë, si nuk kemi parë në përbara, është se sonte nuk jemi në ambientet e shkollës, bibliotekës, ose të një vendi tjetër, por jemi në vendin ku frekuentohet kryesisht nga të rinjtë, kjo sepse ka ardhur koha që edhe në vendet e të rinjve të sjellin kulturë. Lugina e Preshevës, si vend ardhëshës, ka prodhuar poet të shumtë gjatë viteve, dhe poetët tanë sonte nuk janë përjashtim. Si të rinj, e ndjejmë të nevojshme, t'i japim sa më shumë përkraje këtyre të rinjve, dhe t'i inkurajojmë të shkruajnë sa më shumë. Programi sonte është iniciativë e Unionit Studentor të Luginës së Preshevës në Maqedoni, në bashkëpunim me Kafe Ausën Qashi, një koqir të mbrëmjes sotme, andaj shfrytëzoj rastin t'i falenderoj për mundësinë dhe mikpritjen. Përveç poetëve, mbrëmja e sonte do të pasurohet edhe nga tingujt e muzikës. Poetët do të përcillen nga kitaristi Ardit Limani, njëkohësisht student në Universitetin e Prishtinës, si dhe këngëtarja preshevore Donika Nuhiu, e cila do të performojë gjatë mbrëmjes. Poezia na sfidon të arratisemi nga vetvetja. Dhe si thot poetja e shquar amerikane Mary Oliver, na shtyen të prekim qiellin. Poezia është e rëndësishme sepse e nderon të panjohurin, brenda nesh dhe në botë. Poezit vijnë nga një vend i pa zbuluar, të formuluar nga fuqia e gjuhës dhe e lënë e lirë të fluturoj në krahët e shëmbëllimit dhe metaforës. Shah Hyseni, kryetari i Unionit të Studentëve të Luginës së Preshevës në Maqedoni, përshëndeti këtë mbrëmje poetike dhe falenderoi pjesëmarrësit dhe organizatorët e kësaj mbrëmje. Me të vërtetë është kënaqësi dhe privilegj nder si organizator sfarje, dhe gjithashtu që po sillen diçka në Preshevë, por gjallërojmë, ndoshta paka shumë poezinë, po përgjithësi jetën kulturore dhe artistike. Kisha dashur vetëm një falënderim të shkurtë me vot, por nëse e zgjatë fjalime. Falënderoj profesorët që sonte po na nderojnë me prezencën e tyre, dhe vetë prezenca juve po dëshmon që puna jonë është serioze dhe gjithashtu që kemi sjellë diçka të mirë dhe të bukur, që keni ardhë me dëgju pjesë nga shpirti i poetëve tanë. Gjithashtu, duhet falenderoj Cafe House Qarëshi, cilët sonë të përna ndihmoj shumë dhe cilët nga kanë ndihmoj me pjesën teknike, dhe kari dhe më thënë ku gjendemi. Gjithashtu, kësha dashur të falenderoj 10 poetët, cilët kanë qenë shumë pashpunus të mirë, gjithashtu dhe stafin e Unionit, si dhe njerëzit, cilët sonte do të performojnë, gjithashtu dhe njerëzit vullnet mirë, cilët pa marë parasysh obligimeve të tyre, ka shprehje dëshirë që në ndihmojnë sonte. I falënderoj. Me që tani do t'i dëgjojmë poetët e rinj, do të kisha dëshirë të përmendja një poetë preshevare, e cila mbetet frymëzim për gjeneratat e reja e sidomos për vajzat e reja, të cilat dëshirojnë të shkruajnë dhe t'i plotësojnë dëshirat dhe ambicit e tyre. Ajo është Ndjera Sadete Preshevë, profesoresha e dashur e gjeneratave të një pas njëshme. Profesoresha Preshevë ishte poetja e parë shqiptare në ish Jugoslavi, dhe sonte si ish në zënës i saj, kam derin që t'i recitoj disa vargje nga libri i saj, Kërkoj kohë të qetë. E qetë. Sonte jam e qetë, si qeli në net korriku, vargjet rjedhin si lumë. Jo, sonte nuk kam malë, shpirti im së shqitrazuar, vargjet në qetësi rëfejnë. Belbzoj ca vargje, që më flejnë në telsi shpirti, e presin të shpërthejnë vrullshëm.
Sonte edhe nata hesht. Unë ja rëfej halebrengat, ajo hesht e nuk rëfem. Edhe hëna pas kodrës që kon tines, tërsirën të ta pushtoj. Sonte yjet në qiell lozin valën e nuses, që mbi kal valvit du vakun. Po, sonte jam e qetë, flat i leht i mbrëmjes verore, e në qetësi këndoj. Dhe tani është koha për pjesën më emocionuese të kësaj mbrëmjeje. Poetja e parë është autore e librit Fjalë dhe Lot, ndërsa poezia sonte është pjesë e librit të saj të dytë, me titull Në stacionin e lumturisë. Zonja dhe zotrinë, mirë prisni në skenë Marigona Fejzullahun, nxënëse e shkollës së mesme teknike në Preshevë me poezinë Shpalim ndjenjë. Fillova të shpalosi një ndjenjë, që në shpirt e kam mbajtur. Në porrugët me gur dhe rër, kur i bëja hapa duke shkuar e vajtur. Tani më duket si jam më rehat, askujt nuk i kap dorën, sepse s'kam nevojë. Do lidhëm nyje me kohën. Kur ke nevojë për mua, prapë në ndim do të dalë. Natën e ftohtë, kur të kapron një ang, ashtu për gjumë shumë, një buzëqeshje ta falë. Edhe një shpresë të mban gjallë. Kur shpalosi ndjenjën time, askush s'më thotë të pak të një fjallë. Dhe të më shfaqë gëzime. Kur qiriri shkrijet pak e nga pak, dhe unë me të qëndroj shuar. E shohien me majet të lapsit të tëmë, duke shkruar dhe duke të urruar. Në përballje në sfidave të jetës, mos ki frikë t'i esh i vetmuar. Që rëndësi ka t'i esh me turmën, nëse po shkoni në drejtim të kabuar. Asë se si mos lejo që nga turma të lutohesh, e ca që vetuat mos i përkushtonesh. Gjithë çka që duhet të bësh, është të vazhdosh intensivisht katia, të vullumtosh lëmshin të cilit i ka humbur fia. Mos ndalo, kujtimet e kaluara t'i kujtosh, ose me iluzionet thurësh. Thjesht bëj hapin e parë, dhe më vonë kemi çfarë të mburësh. Jeta është e tillë, të sjellë sprova e sfida. Mirë po, pas çdo nate të errët, vjen mëngjesi, vjen drita. Andaj pesimizmi s'ka pse të më kushtoj. Çdo përjetim jo i mirë, një ditë do të kaloj. Dhe po atë ditë, do të jemi të kënaqur ndaj vetes, për shkak të forcës që treguam për të përballur me sfidat e jetës. Poetja e tretë është vetëm 15 vjeçare. Mirpo, autore e dy librave të botuar. Libri i parë E bukur është jeta dhe libri i dytë Një pikë shpresë. Sonte, me vargjet e poezisë Tregu i jetës, ftoj në skenë Ramize Halimi, nxënëse e medreses Gazisa Beg në Preshevë. Gazisa nga qëndrimi në time më brendi. E thash me vete, haj që pak nga tregu mos ka ndo një risi. Qëtë shihja na treg të zi? I kishtë e rëmë lera drejtsis, as kush nuk kalon të apërsaj. Pes një kërim, as që e shikonin me sy. Të vinte të qash, po të shihje të durin, as kush nuk ja din të rëndësin. Ndërsa një ranca, ishte përhapur nga do. Të gjithë lakmonin mashtrimet, lakuritsin e tradhëtin. Pendova, si kur mos kisha dalur fare nga imja brendi, e mos ta shihja të treg të zi. Treg kushit e shin mend nga të pamend, ku krenojshin me rebelizm e pa edukat, e vend që korupcioni na ishtë bërë edukat. Po shikoja rret e rotullet të këlluar, nga kjo pamje mbetajt me ruar. Poeti i katërt është 17 vjeç dhe nxënës i gjimnazit Skënderbeu në Preshevë, me ironi edhe i vetmi mashkull sonte. Në nënvargjet e poezisë të ti, një pikë harrese, ftoj në skenë Bashkëprek Mehmetin. Flas në anën tjetër e botës. Dëgjoj,
Maja me lartë në tokës, zërin tënd me lëtyk, me mira milje, dhimje tënde, e has, me një vend antik, me një vetë të delik, që një jonë, të dojtë të svejtë, me si lëverë o malëngjime, duha të pi, një godë verë, arrim, të flasë për dashurin tonë, oh, mre fare, se po më vretë, e rëzëm. Ajo, do të mbetet, vetën si i konë. Natës, të vërtesë një të vërë. Pëna, me ngejme dhe gjonë. Yjet më janë si dëshmitarë. Djeli në zetë, fjarët më një zjarë. Më silë verë o të rështimi imë. Të dehem, në haresë. Dua që më ngjesi të vijë, më kësjellem nga kjo marësi. Vjen më ngjesi, do të vesë, e unë prap të gjoj, vajnë tëndë dhe latë më dërëmës. Nuk ka më kohë dhe fundin shohë, fjallë është e fundi të gjo, e di kam faj, por prit të këti shpirtin ka. Pyes vetën ku
por përgjigja më kryet për sëri në pyetje. Qëfar do të bësh me shpirtin që ke brenda vetës e që nuk është yrti? O, ju mbuluar, son të erdhëm këtu edhe nga gjashtë anët, e se cili foli për anën e ti, se cili sol edhe nga një lullë nga anëa ti. E unë qëndrova me s'ti kopshit të rëthuar me lule nga gjashtë anët. Si kur t'vi një ti, e t'mos ekziston të asë një anë, e unë t'mos mbulosha me lule, oh, i mbuluar. Son të erdi këtu, edhe u i pishëm, për të mërshuar etjen. Por u i gjatë utimit kish marrë me vete shumë pa pasërti, ndaj dhe etja sa më shua, a që dhe më shtua. Dhe kështu ndodhë gjitha tyre që presin ujë të këvje të këbuzët e nuk shkojnë vetë të këbërime. Si kur të kisha fatin të pia ujë nga duar të tua, që pas mbulimi tim të mos zbulohesha etu. O, i mbuluar, sonte në mungesën tënde u thash të pranishmëve, mos u ngjitni në malin e përgjakur të zemrës sime, nëse nuk e kuptoni, sepse zemra është më e fortë se sa dhimbja. Mos më jepni ilaç për trupin, mua më dhe më shpirtin. Për ndarjen nuk ka ilaç tjetër veç bashkimit. E unë e di se nuk mund të bashkohem me ty, por as nuk mund të ndahem prej teje. Prandaj qaj dërsa lotët më bëhen gjak i dëshmorit, e gjaku i dëshmorit më bëhet boje penës të dietarit, e me penën e dietarit të shkruaj fjalët e zemrës që goja s'mund t'i thot. Lotët nuk sjellin dhimbje, dhimbja sjellin lotë. Mos thoni o Zot kam një dhimbje, për thoni o dhimbje unë kam një Zot. Poetja e radhës është maturante shkollës së mesme të mjekësisë në Preshev. Gjithashtu, ajo është në përfundim të librit të saj debutues. Sonte, ajo do recitoj poezinë e saj Gjurmë. Mirëpresni në skenë Halime Preshev. Përshëndetje të gjithëve. Së pari dua t'ju falenderoj juve të pranishmëve sonte. Falënderi që e bët mbrëmjen tonë më të bukur. Gjithashtu, do doja të falenderoja dhe organizatorët, Unionin Studentor të Luginës të Preshevës në Maqedoni, të cilët na dhanë mundësinë, atë mundësi që ne shumë e kemi pritur në vendin në cilën jetojmë. Falënderi. Prej lëngu e prej mishi u krijuam dikur. E filluam jetën dhe sa një copë kur. Në të muaj jetuam në ambient të mbyllur. E veç me nënën ishim të lidhur. Ashtu të pambrojtur në dritë dolëm, edhe hapat e parë mbi tokë i hodhëm. Sa lehtë jetuam e sa shumë u lodhëm, trishtimin e gëzimin e jetë së bashku i mblodhëm. Sa shpesh u rëzuam e na dolën lotë, ndoshta s'jemi të gjejtë akoma deri më sotë, se gëzimin as gjatë pak e trishtimi shumë në jetë. Ndoshta s'ka trishtim, për kështu në zgjedhin vetë. Saher nga gjumi zgjohemi të trembur, saher bota mbi kokë në ashembur, e kur frikën ne të amposhtim dëshirojmë, së parin e lutemi nga frika të mos dështojmë. Shpesh aqëm në jetu gëzuam, e nga gëzimi gjithë botën harruam, por e nesër mjë ando njëherë nuk ishte si e pritëm, se më shpesh u rëzuam se sa unë gritëm. Ne shumë ndëra kemi, e shumë pak ndërojmë, e duam realizimin për shumë pak veprojmë, se ndo njëherë më shumë flasim se sa punojmë, duke ndenjur ullur të ecim dëshirojmë. Njerëz jeme, e shumë besojmë, të tjerët si vetja gjithmoni mendojmë, por kur në rrugë mbetemi, vesh një gjë kërkojmë, besimin që edham të mbajmë për vete dëshirojmë. Ne akoma pyesim,
a e din qëfar është jeta, por të gjithë e din që është e vërteta, sepse ti shumë gjëra mund t'i kalosh në jetë, por të gjithë si ti i kalojnë, vesh në mënyrën e vetë. Themi s'kemi kohë, e vetëm ullur rrim. Qëfar po bëjmë e kohën akoma se dim? Se muajt po ecin e jeta po nashkon? Me kohën s'shoqërohemi e ajo po kalon. A do të ndryshojmë do njëherë val? Se sfidave mendojmë që s'do t'i bëjmë val. Por çdo gjë e ka dhe të mirën e saj. Se sa të pafajshëm jemi, aq kemi edhe faj. Poetja Rallës është studente e Universitetit të Prishtinës dhe autore e librit për temë lefit. Poezia e saj, sonte, quhet Për Dashurinë, prandaj kam kënaqësinë të ftoj në skenë Pashije Hyseni. Nëse nuk më shet dyqan me lotët e fytyrës, ka rrugë të zemrës time më mirë ose më lartë. Se mund është me rëshqit, ka mundësi edhe qumë këndët me të bërë. Aty kur së përshën vajë, edhe kur është janarë, edhe kur vjen majë. Është to ka ma e pjellëshme e kritë ndjenjave rruga e zemrësime, se ujitet në vetën e vetën e vëntrime. Qelizat të njëllën me zhvëdotë të shtuar dhe zhurije. I e të friski balit, ajri të dendur i e pa aromë, me besu në mrekullit i dashnis, veç i dashuruar i më kupton. E në gjallë dhe vdekurën, të varfrin edhe në ndjenja e pasuron. E di që po më ndjenë në qdo varkë, në qdo mendim vreda kokës, është dashuria edhe nëse ndodhet pa klarkë. Hej, jetës i e pjetë edhe vdekjes i e kuptim, se pasoj pridhet për jetësia me të, me pa durim. Edhe krejt botën me ta falë, ndorë me ta vendosë të mjafton. Ajo është botë në vete, lumin e kësa jetë se duron. Nuk e mban do të keqen që të nëton me hynë gjdo vrim. Është e paprekshme, e veçantë, nuk e do marzi. Është qili pastër që kur e shikon frymarjen ta regulon. E shpirtit pjedestalin në matë lartë ja duron. Dashuro pa shkryuësin e dashuris. Dëshmo për dashurin, emocionin, deri në fundin e pafundësis. Poetja e fundit, por jo më pak e rëndësishme, është autore i librit Horizontet Jeshile. Ajo është studente në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik në Shkup, në mbarim e sipër të diplomës së dytë në Marrëdhënie Ndërkombëtare Ekonomike. Me poezinë Këmb Zbathur, e prisni në skenë Majlinda Hyseni. Përshëndetje për cilë. Këmban që shpirtin më djegë, në horizontet e mija që më presin. Si t'jem dhe të mos guzoj t'jem, përjetësisht me ty e mërthyr. Kuptime dhe humbura mi lotojnë edhe sot, vezat e kuhit e njëshuna si muzje e zbardhje të bukura, kur jetës ja dëgjoj zërin dhe ndjej thellë në eshtra atë. Ah, sa e thellua me në kohë, kjo ditë e zbardhur si diell nga perëndimi, si muzgë i rreshëm hov i shtrembruar, litar i hollë që mban peshën e marshuesve, e thartë pas shije, si stëmura erë më parë, ku në hatur kisha raftet dhe veshur kisha këpucët. Tepër e vrashtë kjo lëdia kur s'të vjen i natë dhe s'të vjen më për të vjell, sepse jem suar me instrumentet e kurdisura. E pastër, si një petk i frikshëm, të mbishet heshtja e për afrimin. Ah, një shkronjë bardhë, një za që më shpirt më qënë saraje, e ku mund të ketë bioritme më të blota se ato që në andër jetuan të vërtetën. Pjesë marrëse e kësaj mbrëmje poetike ishte edhe Ardita Sinani, kryetare e kuvendit komunal, e cila përshëndeti të pranishmit. Tash pas gjithë këtyre recitimeve, këndimeve, unë duke se do t'ja prish
bukurinë, esencën, nuk kisha preferu ta kisha marrë fjallën ta shufon, dhe se në fillim, për fund kishin lënë këta zërat të ëmbël. Unë ndjehem shumë e privilegjuar që jam sonte këtu në mesin tuaj. Kjo puna ime me nxënës gati 10 vite, 10 vite e më tepër, më bën që ndihem shumë e relaksuar, punoj me shumë vullnet, me shumë dashuri. Ndërsa sonte pas një dite shumë të lodhshme, me të vërtetë unë gjeta një qetësi shpirtërore, që jam shumë e nderuar nga ju, ju falenderoj shumë që më ftuat dhe shpresoj që të keni këso takime edhe tutje. Besoj, jo edhe shpresoj se unë me kënaqësi më të madhe do t'i ofroj edhe në time, kështu për krajin time morale dhe si udhëhese një kuvendi komunal. Të nderuar pranishëm, në emrin tim personal, dëshiroj t'ju falenderoj përzemërsisht që pasuruat këtë program në pjesëmarrjen tuaj. Ndihem jashtëzakonisht i lumtur që pata mundësinë të jem dëshmitar i këtyre talentëve të ri dhe i dëshiroj suksese të më të kthjeshme. Faleminderit edhe një herë Kafe House Qarshi për mundësinë dhe shpresoj që të shihemi në evente të tilla sa më shpesh dhe shpresoj që kjo mos jetë i fundit. Për fund ju ftoj të gjithëve që ti bashkangjiteni në anën tjetër të lokalit për një koktej rasti. Faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen tuaj. Në fund për të gjithë pranishmit, ushtrua një koktej.